momente që po flasim është tenden për ditësime si për një ngjarje që duket se ka rindezur sërish lindjen e mesme. E ka rindezur, mund të them, fakt lindja e mesme është që prej tetorit vitit kaluar në një është zëri që vjen mas meja, por zërim që bën eko. Se nuk e kuptoj. Është media. Pra, në këtë moment, në lindjen e mesme, kanë filluar bombardimet nda Izraelit me raketa që vinë nga Iran. Janë një kundërpërgjigje nda veprimeve të fundit të Izraelit, për cilat ne do të fokusohemi sot në një pjesë të emisionit. Sidomos vrasja e Nasrallahut, kreut e Hezbollahut, i cili vjen me, që pason vrasjen e kreut të Hamasit, në Teheran pak ditë më parë. Duket se Izraeli në një harë kohor të rreth një viti ka eliminuar krerët kryesor të organizatave kundërshtare të tij, organizata që kanë qenë të lidhura fort kryesisht me Iranin apo me Sirin. Po çfarë ndodhi me Nasrallahun, njërin prej liderëve politik më influent lindjes mesme dhe njëkohësisht një njerëz që konsiderohej thuajse i pakapshëm deri tani edhe pse kishte shumë akuza dhe ishte vazhdimisht në kërkim. Ndërkohë që konflikti është zgjeruar përtej kufive të Palestinës, pra të zonës së Gazës, ka shkuar në këtë moment që po flasim, trupat speciale izraelite janë duke ndërmarrë një inkursion në brendësitë të territorit të Libanit. Është e katërta herë që Libani hyn me forca ushtarake në drejtim, Izraeli ndërhyn me forca ushtarake në drejtim të Libanit, edhe pse deri tani ata kanë pretenduar që janë thjesht operacione speciale. Lutem nxirr pak pamjen numër 13, shihini këto pamje të marrë nga një kamera sigurie që tregojnë zyrtarisht hyrjen e trupave speciale izraelite në brendësitë të territorit të Libanit. Historia e përplasjeve të Izraelit me Libanin është e gjatë, vazhdimisht kjo ka ardhur për arsye të strehimit të Liban, fillim të forcave të organizatës për shlirim në Palestinës dhe më pas të konflikteve që kanë ardhur si pasojë e Hezbollahëve. Pra këty është momenti kur trupat speciale izraelite janë duke depërtuar në territorin e Libanit. Është vështirë të thuat nga ky moment çfarë po ndodh realisht, ku janë drejtuar raketat iraniane, nxirr dhe një raketat më shpirtësime, ku po ndërmer inkursione Izraeli, pra me trupat speciale në brendësitë territorit të Libanit dhe çfarë po ndodh realisht. Këto janë pamjet e Izraelit në këto momente. Kishim një pamje tjetër, të lutem, që është me efekt, ma nxirr atë me zërin e vet me efektin e saj. Okay guys, we got to get off the roof. These are coming down. Ky është raportim mediatik. Kishim një pamje që na e vinte drejt për drejt prandaj. Jo, kjo është një tjetër. Sa po ju ahodha në opinion? Pa shikoni raketat, duket që sirenat janë duke, në videon tjetër mund t'ju tregojmë, sirenat janë duke, janë on në të gjithë, pra janë duke zhurmuar në të gjithë Izraelin, pritet të shohim se çfarë do ndodhi me këto raketa të Iranit, por njëkohësisht Irani tentoi kompar të godiste Izraelin bas vrasjes njërit prej generalve të lartë iranian në konsulatën iraniane në Damask, të ndëshkon dhe Izraelin, fakt, tuaj se 3-400, tani numri nuk është i sakt, raketa që u lëshuan, po thuaj se gjitha u eliminuan nga Izraeli, vetëm një numër shumë i vogël ran teritorit të Izraelit, pa bërë asnjë dëm. Po çfarë po ndodh në lindjen e mesme, thash, unë kam 4 ftuar në studio, një lidhje të drejt për drejt. Ne do jemi në pjesën e parë të emisionit fokusuar tek konflikti në lindjen e mesme që rrezikon të kthehet në një luftë e plot e lindjes mesme. Do t'ju tregoj në harë se çfarë po ndodh realisht me zhvendosjen e trupave të Izraelit dhe me të gjitha forcat e tjera ushtarake, të cilat janë duke lëvizur, pra janë angazhuar në këtë konflikt pavarësisht se janë jashtë territorit të Gazës, pra të Palestinës apo të Izraelit. Thash, un kam 4 ftuar në studio duke nisur me zonjën Eugjina Sotiri, ekspertë për çështje sigurisë. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Ermal Jauri, ekspert sigurie, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Kreshnik Osmani, ekspert i marrëdhënieve ndërkombëtare, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Kreshnik, ju keni studiuar në Liban, në çfarë vitesh? Vitet 96-2000. 96-2000. Ka qenë periudha më e artë. Më e artë në kohën kur erdhi Rafika Eriri në kohën kur ke qenë ti në pushtet. Për vizitë. Ka qenë 2002-shi. Po. 2002-shi dhe ka qenë Ishte fundi i periudhës art. Ishte Liban. Po, pra dukej si një vend i cili kishte një perspektivë të jashtëzakonshme. Anuel Aristani, në kryetare bashkisë Tiranës për marrëdhënë me jashtë, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Në linjë të drejtë për drejtë kam Berat Buzhalën, i cili po ashtu ka qenë mjaft aktiv në rrjetet sociale duke komentuar ngjarjet në lindjen e mesme. Berat, para se të kaloj te ngjarjet, ju kam parë që jeni ndezur pak për këtë kampionatin 21 vjeçarëve Shqipëri-Serbi që do zhvillohet në 2027, në mos gaboj ishte. Pse gjithë kjo reagim?
Po kena ndërmend ju izolu dhe ju Shqipërinë mesi po izolojmë veten, domethënë, është një çësje politike, është e inspiruar politikisht. Ne e pam edhe reagimin e qeverisë Kosovës përkundër fjalimit që Rama pat në OKB, që ka obligim edhe kushtetues, qeveria Kosovës nuk ishte e kënaqur, tha Rama nuk është mirë më fol për Kosovën. Pak a shumë e njëjta logjik po dominon edhe këtej, lufta ka përfunduar që 25 vite. Pra, nëse kthehemi te lufta e dytë botërore, aktualisht jemi në vitin 1970. Jo, je në vitin e gjithë po, je fiksë në 70-ën. Vitin 1970. Që ti do të thuash që francezët dhe gjermanët kishin krijuar komunitetin evropian bashki, do të thonë kishte ndryshuar atmosfera. Do të thonë një gjë, do të thonë Serbia nuk është as Franca as Gjermania vitit 1970, këtu nuk ka asnjë dilem. Mirë po, që Serbia është partner i besueshëm aktualisht i partnerëve tonë ndërkombëtar, i besueshëm në shtash pak fjalë mëdhe, po është partneri i partnerëve tonë ndërkombëtar, pra është partneri i Amerikës, partneri i Gjermanisë, kështu që Shqipëria po e bën punën e vet për zhvillimin e sportit. Po raporti, po raporti me futbollin se kuptova Berat, sepse padyshim ajo që ka ndodhur mes shqiptarëve të Kosovës dhe Serbisë, pra shtetit serb, se nuk ka qenë vetëm serbët, është një gjë që shlyhet me vështirësi nga kujtesa, memoria historike që kemi, gjithë, po kur bëhet fjalë për një kampionat futbolli, cili është problemi? Polonia dhe Rusia kanë pasur marrëdhënie konflikti të hershme dhe organizuan një kampionat të përbashkët apo jo? Pra, po, përsërisë edhe një herë, këto këtu janë të motivuar politikisht për qeverisë Kosovës. Mirë po, gjoja më ironike është kryeministri i Kosovës nuk pranon me u taku me kryeministrin e Shqipërisë, mirë po kërkon që kryeministri i Shqipërisë dhe Shqipëria më subordinu kryeministrit të Kosovës. Pra, edhe nuk e takon, edhe pastaj kritikon kur Shqipëria bën ndonjë gjë. Pra, është çesharake në gjitha dimensionet. Kthehemi te lindja mesme, ju kam parë shumë aktiv aktualisht në këtë moment që po flasim. Sirenat janë duke zhurmuar në të gjithë Izraelin, Irani ka nisur një sulm ajror, deri tani thuhet me raketa, por është pak e paqartë. Ndërkohë, pak momente më parë, rreth 3 orë më parë në Tel Aviv ka pasur një sulm terrorist, flitet për 8 të vdekur dhe 7 plagosur, por shifrat duhet i marrim me rezerva për arsye të kaosit të raportimit mediatik të momentit. Ndërkohë, po në orët e sotme të mbasdites, zyrtarisht u tha që dje, po në orët e sotme të mbasdites, Izraeli është duke hyrë me trupa toksore, me trupa të ndryrë shpejt, pra jo me në një sulm në shkallë të gjerë, por që gjithsesi po lufton brenda territorit të Libanit. Çfarë po ndodh? Shiko, Fevzi, analisti dhe njohësi më i mirë sipas meje në shtypin perëndimor, i asoj çfarë ndodh në lindjet mesme, vazhdon me mbet Thomas Friedman, i cili është kolumnist monumental i New York Times-it. Imagjinoje, Fevzi, para 10 orëve ka dalë me kolumnën e Thomas Friedman sot edhe ka thonë që burimet e mia në Agjencinë e Inteligjencës së Izraelit thonë që Irani do të sulmoj Izraelin në ora 7:30 me 200 raketa balistike në dy faza, 15 minuta ndamas për njëra tjetër. Do të sulmoj Mossadin, do të sulmoj edhe dy baza tjera ushtarake. Absolutisht 100% ka dalë ajo që e ka thonë Thomas Friedman sot, do më thonë 10 orë më herët. Edhe Irani sulmoj të njëjtën kohë. Tash nëse i referohemi po të njëjtës kolumni që e ke aktualisht në New York Times, edhe është shkrimi më i lexuar, thotë që përgjigjja është e domosdoshme e Shteteve të Bashkuara të Amerikës edhe Izraelit. Pra, sipas këtij gazetari, i cili pin kafe me presidentin e Amerikës ko pas kohe edhe i bën publike këto gjona, Shteti i Bashkuar të Amerikës dhe Izraeli tash do t'i përgjigjen dhe do t'ja shkatërrojnë të gjitha facilitetet nukleare të Iranit. Mirë po, nuk është kaq e thjeshtë. Pra do thotë që harta e konfliktit në lindjen e mesme do shtrihet deri në Iran. Absolutisht. Friedman thot në fund kolumnës se kur vijat e kuqe shkelen shpesh, atëherë më nuk ka vija të kuqe. Pra sipas tij, tash jemi në fazën më të rrezikshme të konfliktit në lindje të mesme përgjatë gjithë historisë. Sepse nëse sulmon Shtetet Bashkuara të Amerikës jo, bashkë, mund thuash përgjatë gjithë historisë, se ka pasur konflikte kur të gjithë forcat arabe së bashku kanë luftuar me Izraelin. Mirë po, në atë kohë, domethënë Siria, Egjipti, Jordania janë bashkuar bashkë për të hapur një luftë. E vërtet, po gjitha forcat arabe bashkë nuk e kanë pas arsenalin që tash e posedon, le të themi, Shtetet Bashkuara të Amerikës po e quajnë Aksi i Renegatëve. Domethënë Irani, Rusia dhe Korea e Veriut, që e kanë një bashkëpunim të dendur në ushtarak me njëra tjetrën, po shkembejnë drona, po shkembejnë raketa balistike, po shkembejnë infrastrukturën ushtarake, e tash gjasat janë reale që Irani nuk i ka vetëm armë të veta, mo, sepse Irani ka asistuar Rusisë gjatë gjithë kohës me dronat, si quhen ata dronat? Shahid. Që
Shahid ose Shahid, nuk e di tani. Shahid, Shahid, martir, po. Pra Shahid ata që bin për liri, e gjosat janë reale se pra, le ta bëjmë qartë edhe një gjë. Që ky konflikt që tu eskaloi për shkak që Rusia dasht me eskalu, sipas gjitha gjosave. A pra ti pretendon që konflikti është shtyrë në një farë mënyrë nga Rusia për të krijuar një vatër të dytë konfliktuale në botë në lindjen e mesme. Dhe nga kokëforësia Benjamin Netanyahut, i cili asësit përmbohet, asësit respektoj këshillat nga Amerika që i dhanë sukur Kosovës, i dhanë mirë për përdallim për i Kosovës, ai me të vërtit ka dhe armë dhe ka e pamë kove të fundit. Mirë po, se si të dali kjo në fund për Izraelin, një mend është një pikë pyetje e madhe, sepse është i rrethuar me vende armiqësore, me vende që kërkojnë zhdukjen e tij.